Mi mrama Gëzuar gjithë dhe punëtor Dhe një majnë është festa e shënjë Jozefit punëtor Si që kemi këtu për bav Edhe është edhe dita e pare majt Që përkon me fillimin e mujt Kushtu më zojës Dita e pare majt Për muj kushtu më zojës Pra është një muj plot hire Plot bekimi nga zoja Dhe zakonisht Në ndërët saj bëhet së lutja rozares, që bëhet ma shpejt, ma shpesh, ma fort, po që e mundur, bëhet të shtuquitër atë italisht fioreti, pra që e nësa sakrificat vogla, që askush nuk ishe, por në fakt, ishe zoja, e, që është pra nesh. Bëhet në shumë të në shenë të rore, Marjane, si Fatima, Lourdes, Loreto, me gjugore, pra ta që besojnë në të, Por që e dim që për momentin janë të pezullume, janë të pezullume tërsisht për shkak të virusit. Sot për më tepër është e premtja par e mujt, qa do thot, pra ato që nuk edhin, është devocioni nën prenteve të parat mujt, cilën lutja, kungimi e rufimi i bërn që bëha gjatë nën prenteve të parat dështë të mujt, pra resht, ofrohan për me ndreqit dhe për me shlujt gjitha të në kate, që bahen kunder zemrës e Jezusit dhe Eukaristis, edhe gjitha ofendimet edhe blasfemit që bahen kunder Jezusit. Në të njajten mënyrë, për ata që kanë dëshirë me ditë nesërmen dhe më thënë shtunën e partë mujtë, ofrohet zakonisht kungimi, rëfimi që bëhat të ditë para ose të ditë mrapa, edhe ruzarja për me ndreq edhe për me shlyt gjitha ofendimet edhe blasfemit që i bëhan zemrës të e shenjt zojës. Nësot, do të ofrojmë ruzaren për gjitha këto njete që sa po pëtham. Por, do të ofrojmë ruzaren edhe për ne që po lutemi, për, për njerëzi që dum, për amicht ton, do të për gjithë smurët, për ato që pëfdesin, për personelin so që që është në shërbim për gjithë edhe për gjithë Shqipërin. Duke u bashku me kichën universali që sot banë kushtimin, konsakrimin krimin është dhe njëriu dhe gjithë do shtetin dhe i zemër së papërlymet zojës, sot bahet pra konsakrimi, letë themi bashkë të lutjet shendit Maria Grignon dhe Monfort, shend i dashurum pas zojes, për mjë kushtu, pra me ofru zojes edhe ne gjithve Shqipëris, me, me ofru Shqiprin, ne gjith edhe qeveritarët, ashtë të rëndësishme më lutë edhe për qeveritarët e Shqipëris, edhe për popullin e thjeshtë. Ja mundu me vendosë këtu të komendet, në fillim të komendetve, për ato që ka ndëshime letëzu, por fatkecisht nuk e nuk arrin duket që ta marrë tërsisht, që që është vetëm pjesërisht, nejse. Unë, edhe se cili nga ju, uh, mund vendos e mërë në vetë, mund vendos e në tim, unë Marilda, se cili nga ju mund vendos e mërë në vetë. Më katari pa besë, rinovoj sot edhe i rinjo sot në duart e tua, o Marija pa përlyme, vutimet e bame gjatë pakzimit tim, he qdorë për gjithmon nga satani, nga joshet dhe nga veprat e ti, edhe i për në tërsisht Jezu Krishtit dia më shërume për në marrë kryqën tim pas ti, gjodit të jetësime. Dhe që të jemë e besnikës e sa në të kalumen, të zgjellë ty, sot, o mari, para gjithë gjykatës qëllore, si nanë dhe si mbrojtëse. Ty, si një sklavë të braktisem edhe të kushtoj trupin tim, zemën time, të mirë atë mija, brenshme dhe tjashme, edhe vlerë në gjitha veprave të mija të kalumes, tashmes e tardhmes duke të lënë një drejt plot që të më bë, që të bësh me mua dhe me gjithçka që ka më përket mua, pa përjashtim, sipas pëlqimit tënd, për lavdin më të madh të Zotit, në kohë edhe në amshin. Amen. Ky është e kushtimi që i bëm Zojës, tani le të fillojmë rozarin e meditume. Në martatit e birit e shpirtit shenjt. Amen. Nga Luka 1, gëzimi i parë. Si, që, si që dini, sot dëbajmë gzimet e shën Josefit. Shën Jozefi fati lumë të rimaris virgjër, kërë është gëzimi parë. Nga luka një, vargjët 26 dër 28. Në mujnë e gjashtë, ëngjëli Gabriel o dërgun nga përëndia në një qytet të Galilis, që quhej Nazaret, të një virgjër që ishte fejume me një njëri një që quhej Jozef, nga shtëpia Davidit, edhe emri virgjëresës ishte Maria. Dhe ëngjëli hyrit e ka jo dhe tha, tunë gjatjeta o hirë plot, zoti është me ty ti e bekuar ndër gratë. Kemi pra sot festën e Shën Jozefit, puntor, festa e tij më e madhe pas 19 Marsit. 19 Marsi është festa kryesore, tash festa e dytë kryesore është e kjo e 1 Majit. Mund pëlqen shumë mos si mund ta kenë vruarë disa për ju ky shenjtë, se është edhe ndërmjetës njër, shumë i madh para Zotit, pas Zojës bekuar është më i fuqishëm i edhe lutje që mund t'i bëhet në mos lutje më fuqishme për ata që nuk e njohin që është palltoja e shenjtë të Shën Jozefit, palltoja e shenjtë të Shën Jozefit, që mund ta gjeni në YouTube, në kanalin me të njëjtën emër, kanali Dashuria nuk shuhet kur në YouTube, gjendet kjo pallto. E kam vendosur në Shqip, pasi në fillim fakt e thojën italisht, por kam pa që kishte ngjut ndryshme italisht, anglisht, gjermanisht e tjerë, por nuk kishte asnjë në Shqip dhe thash pse jo. Ja, ta vendos vetë, ta përkthej vetë edhe e vendosa pra është një ndër lutjet më të ndjek aty në këtë kanal. Nuk ka fjalë për me përshkru madhështi në këti shenjti edhe privilegjet krejtë ralla që ka ba zoti edhe që i ka vundur të ti, pra ndaj themi që pas zojës bekume, se cilës i kushtohet mui maj, si kur thamë, është nërmjetë si absolutisht maj fuqishëm, në mënyrë absolute, edhe unë personalisht në eksperiencen timet vogël, edhe me miqë të miqë e lusin mund të atë pra se është shumë i fuqishëm për të kuptuar vetëm disa nga gëzimet dhe, dhe privilegjet më të mëdha që ky njerëz ka pas në jetën e tij, do të meditojmë pra këtë rozare, në mënyrë që të mund të afrohemi pak më shën Jozefin. Privilegji i parë, edhe është një ndër më të mëdhenjt, është që ai ka pas fatin të ketë si fat <laughs> loj fjalësh, na thot Luka, si të fejume pra, edhe pastaj të martohet me të Zojën e Bekume, Marin, e, një vajzë 15 vjeçare, pa më të parë krejt normale, si tirat, po krejt e virtyshme, krejt e bindur, krejt besnike, por prapë se prapë pra krejt normale. Me gjitha të, ëngjëli Zotit, që i është dërgu nga vetë Zotit, pra Gabrieli, si që njohim, a i ka dërgu Zotit, i thotë, je hirë plot, edhe ne përsërisime në të falimi mari, hirë plot. Në faktë që ja kemi idejnë, se që do thotë hirë plot, në kuptimin se, se, se sa madhërishme është kja fjalë në vetë vete, Uh, sepse mezi marrim ne ca hire nga Zoti, ca dhurat apo imagjinoni tiesh hire plot, pra plot me hire, ta na hiret e mundshme që mund t'i ketej njëri në bot, i ka. Përmen për, për shemund dashurinë e ka, përmen besimin e ka, përmen besnikërinë e ka, përmen butësinë e ka, ëmbëlsinë e ka, tana i ka. Edhe shën Jozef i kishte fatin që ti ishte pran, pra të bashketonte edhe mënyrë krejt dlir pa pas mardhenje seksuale na thot edhe vet Mateo, e, nuk arse se thot vetëm kisha me të. Vet Shën Jozefi ishte një shumë i vërtetshëm, shumë i mirë, shumë besimtar. As sa që na thot tradita e kishës katolike, në momentin kur ishte tashim në tempull, edhe prifti po zgjidhte se si kam i dhan për burr Maris Virgjë më disë kishtet sa kandidatë, se kështu o ba, në, në thotë tradita martesa më disë tyre, këfejesa, kishtet sa kandidatë, se cili kishtet një shkopë, por që vetëm shënjë Jozefit pa pritmas, i dolin ca lullet bukura për i shkopi, kështu mënyrë të mërkullushme, normal. Edhe s'kishtë nevoj ma që diskutonin për i fëtërin të hebrejnë, normal, për i fëtërin, edhe kuptun se ka kishtë e zhjelë zodi si bashkëshartë për marin, Që dherja të herë, i ishim në tempull, sepse ajo jeton të më tempull, dhe edhe një hejse një vajs të jetë të vërtyqme, që ishat herë. Imaginoni të shi se sa i shendë dhe sa plot mira dhe vërtyqme, u bëshën Jozefi akoma dhe mrapa, bolë ka qenë dhe njët moment, imaginoni mrapa, kur filloj me bashkitu me marin, atë shumë sa në thotë shërptoria e Zotit, Cecilia Baj, që ka shkryt një liber, pas i ka patë sa vizionin mi shënë Jozefin, mi jetën e ti, shumë interesant libri i Cecilia Baj, gjëtë mirë që jepë të Zotit shënë Jozefit, ja jepte për lutjen dhe ndërmjëtësimin e maris, imaginoni, eh? e cila e donë të pafunësisht, edhe donte që po e mundur, po në fakt sa është e mundur, donte që ai të bëhej më shenjë se ajo, por kjo si ishte mundur. Edhe Shën Jozefi rritej shpirtnisht ditë për ditë, rritej ndashurin ndaj Zotit, ndaj tjetërit, edhe sidomos ndashurin ndaj gruas tij, pra Maris Virgjë, që e dëshiron ta shumë sa thot na thot gjithmonë Cecilia Baj, mezi priste që të kthehej nga shtëpia e tij si zuktar që ishte, na që punonte drunin, për me fal me tepër, më shikoi fytyrën e saj të bukur me një gjuhë zonin e amël, Ashtë shumë e donë të këtë hirë plot Jozefi, sa nuk kishtë fjalë dzojes që i shkon të dëmë. E kujtë një parasur se në gjysën e fjalëve një gjojmë se një gjojmë, a e se shkon të dëmë asë i fjalë. Edhe i afrojë ma është dashuri, por edhe me nderim, për me një gju. Për bilës shënë Jozefi i binde i maris, ma shumë për pikë sa thotë për hirë kjo shenjtja, disa e gjykonin se një njëri pa palës, pa karakter, pa personalitet, burë, që ashtë nërë kë burë i ven, i ven gruja kam të siper, kështu e, gjykonin, dhe të thoshim në sot. Por Jozefi jo vetëm që e lejon të këtë gja, por edhe pse zoja kur se si zdoj gishtë e vuka mësive normalisht, por edhe po t'ja lejon të Maria, do t'ja puth të kam të saj, pra. Më se si që farë në thellë kishtë e për zojen. Ka shumë mësime, do të thoja unë nga, nga këto që folën për shënë Jozefin, mësime pa fund, që do të mund nëzirin nga këto pak gjana që u thanë për shënë Jozefin. Së pari është shpërblimi që i bani Zoti, thamë ishte njëri shumë i mirë që shpër para, shumë i dashur, shumë i vërtyqëm, edhe zonë normal që e dinte, të shqitë mos temi katë edhe ne hajtë, Ma se kotë si mirë si i kesh njësoj u shkon puna, biles ma mirë, ashtë ma mirë silesh, ashtë ma kesh shkojnë punët. Mm. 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 Qa të thot shkojnë punët mirë për ty, kjo është pytja, kjo është thejlbi pra. Se e kena meditushën një më nëmet mars, ato që kanë qenë, për dhimet e ti kena meditu në mëtë mars, disa nga to i kena pas se si sa të rana ishin, sa të rana që të tona dhime tona të ba me bashk, nuk bahen ashtë të rana. Po atëherë që të thot pra, shpërblimi i Zotit që ndron pikërisht se i dha marin, jo se i hoqë i dhimet, apo i bani jetën kushe di se qa, i dha marin për gru, për shembo, për ndim, me jetu me të, me mësu nga jo, me embrojt, me dasht. Nëse kene i denë fakt se që du thot, unë bashkë me ju normal, me jetu me marin virgjër, hirë plotën, ato që vetë angjëli zoti, pra vetë zoti, se angjëli ja? i dërgum nga zoti, ha? e që unë hirë plotë. E pra ndaj thujmë, hajtë ma, qaj dha, një gru të mirë, mm, e jena të sigur se ashtë vetëm një gru e mirë, po kështu edhe në sishë përblim, që në këtë jetë, e, e, që tani, për shdo të mirë që bajmë, për shdo vërtyt, për besimin tonë, na jepë marinë, hir plotën e përsërisin, pra hir plotën, plot me çdo të mirë, me paqe, me gëzim. Na jep edhe neve, kjo është mësimi i parë. Mësimi i dytë, thamë që ishte Maria që nëpërmjet lutjes së saj i ndërmjetësonte para Zotit shumë të mira, shën Jozefit. Krejt ashtu edhe ne, kjo është mësim për ne, nëpërmjet lutjes son, për shembull dhe kjo lutje e vogël që bëvojmë son të bashkë, mund të ndërmjetësojmë shumë të mira para Zotit, Se pari, normal, si që nëndodhë shpesh për ta fërmit ton, për indrit, motrat, vlezër, fijumit, burat, gratë, edhe pasaj shdo njëri që zoti na, na, na ven afer. Dhe mos shtra, shkura johemi të shikot, si kur në nëndodhë neve, kur shikot një situatë të ranë, dëshpërume, mund të themi, ah, s'ka shpres, ku që me ba, i kam përvu të tana, në bëllë. Si, si thoshte, shenjti kuratu darës, shenjti kuratu darës, i ke përvu të ta a je i si sigurët, a ki përvu mullut për dit, papushim, pa përshim, pa shkurajim, A ke kalunaj në nat, natë, ta në natë në duko A ke majtë për atë njëri? A ke vujtë për atë njëri? A ke një këto, po këto, po ja. i ke ba në një nga këto, apo gjithë këto, apo ja? Se në qofë se si ke ba, mos tu i kotë si kam bërvu të tana, asë që e ke fillu rukëtimin. Mjafton që të kushtojmë, që të kujtojmë po ashtu, si kur shëndi kura të darës, shënd monikën. Nanën, se edhe këto shëndi njërë si puna jonë kanë qene, nanën e të madhit doktorit kishës pra shëndë Agustinus, i cili pas këthimit ti në katolik, se që në Agustino nuk ishte katolik për para, veta i thoshte, fa lutjeve dhe lotve që nona ime ka dërë për 30 vite, për 30 vite reshte, ashtë lut pa pushim për te. Për këthimin tim, unë sot jam a që jam. Mësimi tret, ndërimi, dashuria e marzishme mund të thoja, edhe bindja që kishte shënjozefi, burri, ndaj Maris, edhe anasijatës Maria ndaj ti, ishte shumë i madh. Ktu hidhen përpjet të gjithë feministat e maskilistat e modernit e çat doj. Maria Josefi nuk flasin shumë, janë fjal pak sigur e di Bibël flitet krejt pak për to, por japin shembullin, kjo është e kanë dashur njëri një tjetrin pafundsisht dhe janë bin njëri tjetrit me respekt, me dashuri, jo me impozicion. Nuk i thotë shën Josefi, ej, hey, un ka zell Zoti se më ka bënë lula shkopin, a, eh, një gjë tash. Edhe Zoja nuk i thotë, Ej, se unë jam hirë plota, nana zotit, kujdese, eh? se se din ka ke për para. Si shumë njës, që kote funit të kjo bajnë gjoba, ti kam një gjukë shto që zihen me politet. Ej, se din të ka ke këtu, me gjoba që kte, e vend të për këtë kalimin e limitum që ne mund të hecim. <laughs> Edhe kështu pra nuk bajnë në zoja shë një por ishin të përullën, të dashurum një e tjetërin marzisht. Atyën që jenë qia, u shenë të roft e mëritë, artë mbretria jote u banë vënesa jote, si në qjela ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në aje pësot, në aje falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të biem në të ndim, po në aliron nga i keqi. Amen. Të falim i mari i hirplotë është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barë këtë tënë Jezusi. Shëntja mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fjo të vdekje sonë. Amen. Të falim më mari, plot me shpresë, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barë këtë të një zhusi. Shëntja mari, nana hyjt, lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falim më mari, plot me gzim, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barë këtë të një zhusi. Shëntja mari, nana hyjt, lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falim i mari, plot me lumë të ri, është soti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barku të të njëzusi. Shentja mari, nana hyj, lutë për ne më katarët, tash në fil të vdekje son, amen. Të falim i mari, plot me besim, është soti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barku të të njëzusi. Shentja mari, nana hyj, lutë për ne më katarët, ta shë në fillë të vdekje son, amen. Të falim mari, plot me hare, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gradë, dhe i bekuar është fryti i barë këtë të njëzusi, mari në nahyit, lutu për ne më katarë, ta shë në fillë të vdekje son, amen. Të falim mari, plot me dashuri, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gradë, dhe i bekuar është fryti i barë këtë të njëzusi, Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, Tash në fill të vdekjes son, Amen. Të falemi Mari, plot me bukurinë, është Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët. Tash në fill të vdekjes son, Amen. Të falemi Mari, plot me lumturi, është Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shënë mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, ta në fil të vdekje son, amen. Të falemi mari, plot me shpirtin e shënë, rëzoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut të në Jezusi. Shënë mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, ta në fil të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. Gzimi i dytë, Jozefi merr në krah Jezusin foshnjë. Nga Luka 2, vargjet 4 deri në 7. Tani edhe Jozefi doli nga qyteti i Nazaretit të Galilesë për shkuar në Jude, në qytetin e Davidit, që quhet Betlehem, sepse ai ishte i shtëpisë dhe i familjes së Davidit, për të regjistruar bashkë me Marin, gruan e vet, me cilën ishte martu dhe që ishte shtatzën. Kështu, ndërsa ishin atje, asaj erdhi koha që të lindë dhe jo lindë i djali në saj të par lindur e mbështolli me pelena dhe vendosi në një grasht, sepse në hanë nuk ishte vend për ta. Ja, ta shi një tjetër gzimi madhë i shën Josefit, mund themi me plot gojen, gzimi maj madhë që ka pas mjetë, me marrë në kra pra fosh një njëzus, që mund ketë gzimat madhë si këj e njohim këtë unë gjithë Lukës edhe e dim shumë mirë pra që Jozefi Maria janë dëtërum me shku në qytetin e Davidit pra në Betlehem pasi atë duhe i barë gjestrimi poposis edhe shënë Josefi ishte prej ati ishte pasardë si Davidit ta shqit flasim pak për këtë Davidit se se kena në një gjufart Davidi është shend, shend Davidi është personash biblik edhe historik festohet me në 29 djetarë edhe pra kretafër fesës e 25 djetorit, Davidi ishte mbreti i Izraelit nga mesi i shekujt 10 para lindjes Krishtit. Ishte një mbret i njohur për diturinë e tij, për mirësinë e tij, për faktin që mbosht, mboshti një gjigant që quhej Golia, por edhe për faktin se mëkatoi rond. Pra, çka ka bën ky Davidi? Ka vrar shokun e vet Urian, Uria kështu quhej, për të marr gruën e tij, pasi ishte shumë e bukur dhe ai e dëshironte kështu. Pra, me të vërtetë një histori telenovelash, pak a shumë. Por edhe shumë aktuale. Sa herë kanë nodh apo me një gjuhë për shembun, na kanë nodh, na kanë me një, një gjuhë për tradhti, për sika pas shpine, për prishë miqësisht, për kështu punësh, pra punë grash, punë zili, punë xhelozie. Shkrimi i shent, çfarë na thot, na thotë që pastaj mbreti David, i nxitur nga profeti Nathan, u pendu thellësisht, çau edhe pranoi gjithë pendesën që mund vinte për të qieva që kishte bën. Edhe Zoti i dha këtë shpërblim të madh. Mat madh mas për vetë se qa është shenjt, pra, u bë para i ati që do ishte baba, jo biologik, por baba i vërtet, i Jezusit. Kë njëri, pra, do ishte shënjë Jozefi. E dime dhe besojmë që Zoja nuk e ka më katin original, sepse kishë në thot, pra, që trasmetohet gjithve nga progenitorit dhe dami Eva, por Zoja nuk e ka më katin original, por Jozefi e ka. Jozefi është krejtë sigur në, e? pra është krejtë sigur në. Me gjithë shpërblimi, që ofse duam flasim me këto terminologji sot, më pëlqenë përdor këtë fjalë, shpërblim, që mori nga Zoti ishte te jeti madhë, mori për fatë pra grunë më të pasër që egziston, edhe rriti një fmi, pak si anormal, në është në atë kodë, do të kishin qujtë, po të egzistonin, po të dishin për aliena do të, të kishin qujtë si pun alieni, <laughs> në me thanë, sepse ishte njëri, por ishte dhe Zotë, kështu e besojmë ne, një që me dur Por, Mirë shë një zefit e kuptojmë se si ishte me të vërtet shendë, edhe gjithë një e, Cecilia Baj, kjo shendje për cilin për jo flasë pra, në thotë që nuk bani një të në ti asë dhe një mëkat vogël dë vedishëm, s'ka bëa shë një zefit, asë dhe një mëkat vogël dë vedishëm. Po këj tjetër të shi qa, ka, ka doli këj, këj pra, mbreti David, që me katoj sa dush, vrau, mori, grune tjetër, qa sla gjopa bë, po këj qa do në të shi? Pse edhe këti i dha një shpëllim kashtë matë? për shkakun me, me me, dal një i kalibrit, mund të themi, të Shën Jozefit nga pema, nga trungu i tij. Si ka mundsi? Është er shumë interesante se si kjo gjapra, të cilat janë mësimet, mund të themi, që mund nxjerrim. E para që thirrja e Zotit është e pakushtëzuar. Me të vërtetë Zoti, po me të vërtetë Zoti na thret për dash edhe për të bashkëpunuar me të gjithë pa përjashtim. Sado mëkatar që të kemi qenë, që të jemi potencialisht, shpresoj mos të jemi konkretisht, si kur bani me Davidin. Shu që mos fshihemi pas turpit, apo pas gjanave tipit jo, ma këto gjana shendre, si janë për mu, punë priftësh, apo kur ishim në gjimnaz, thosht e në njani kështo, kur ban, do të me bani punë të mirë, i thosht e po ishte pak si te për kura jos, i thoshim, ka vdek të shi në në Tereza, mos o më merë me këto punë, lene këto punë. <laughs> në fakt, kjo frazë, në thëndërin, kur s'ka bindë, s'ka pëlqy fort, jo sepse kam pretendimin që të jem si shenjësi Tereza, por sepse kam qenë gjithnjë bindur se edhe unë, domethënë edhe ti edhe kushdo nga ne, jera me të vërtetë thirrur për diçka më të matë madhe, secili sipas thirrjes vet në jetën e vet, aty ku ndodhet edhe ku e ka vuë Zoti. Por jeta jon nuk mund të jetë që të fshihemi pas një fije peri, duke fshë pa aftësitë tona, frikrat, çadionë, mungesën e vullnetit, mos besimin me fraza tipit ka vdeg Nën Tereza. Se është e vërtet që ka vdek në Teresa, ka vdek edhe shën Josefi. Por është po atë që vërtet, se si jemi gjallë ne. Jam gjallë unë, i gjallë ti. Jemi gjallë. Edhe neve na jepet mundësia, si sigur thuhet pra once in a lifetime, që të bajmë dishka në jetën tonë, sot, të shi, në këtë moment. Se në në Teresa shën Josefi e kanë kry punën e tyre. Edhe fakti pa që ka zhjith një më katartë malë si Davidin, na e tregonë se ashtë me të vërtet e mundur, ashtë e vërtet kjo gjallë. I dyti mësim është që shpërblimi i Zotit, që nuk është ai që mënojnë ca vëllezër ton musliman, <laughs> sikur thoin pra që shkon parajs edhe me 7 gra, të bukura, mundësisht me gjethe palme, e, të freskoj, në me pije, me koktejlet mira. Nuk është asoja që menojmë në kokën ton, një jetë pa dhime, një jetë pa pengesa, a, a sa ma shumë lutem, as ma shumë pengesa kam ba, krejtë katë. Për qa pengesash? Qa vujtjesh? Për qa janë vujtjet edhe pengesat e shumë ta? që ka kalu shën Jozefi e shën Davidi, për para shpërblimin Zotit, që shpërblimi Zotit është vetë Zotit. Ky është problemi i vërtet, edhe i vetëm fakt që duhet presim edhe duhet kemi dëshirë që ta kemi ndërduar. Shpërblimi i Shënjë Jozefit deri tani ishte Maria, tashi u shtua dhe Jezusi. Pra, Zoti, vetë Zoti ne ka ndurtë veta e vështron me atë fytyrë të vogël, tamël, foshnje, Vetë Zoti është problemi i Davidit. Tash ia shenjt, është në parajs, është me Zotin. Të mësojmë pra nga nga shenjë Jozefi që është problemi më i madh edhe i vetëm që duhet të kërkojmë dhe mund ta kemi me të vërtet, për bile Zoti don që ta kemi që në këtë jetë, është vetë Zoti. Vetë Jezusi që me zi që të vinë në durë tona, si kur ne i ti në durë të shënë Jozefit, të vi në zemrë tona. Aty që je në qilë, u shenë roft e mëryt. Në artë jote, u ba vënesa jote, si në qiel ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme në ajep sëtë, në i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bje më të ndimë, po në aliron nga i keqi. Amen. Të falim mari, i për është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gradë, edhe i bekuar është fryti i barkët të Jezusi. Shendja mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falni me Mari, plot me dashuri, është Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut të tën, Jezusi. <coughs> Shenjtja Mari, nëna e lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falni me Mari, plot me lumturi, është Zoti me ty. E bekuar jemi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut të të tën, Jezusi shenjë mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son, amen. Të fali me mari, plot me butësi, është zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, edhe i bekuar është fryti barku të në Gjezusi. Shenjë mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son, amen. të, të fali me mari, plot me mitësi, është zoti me ty e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barë ku tënë Jezusi. Shendja Mari, nana hyj, lutu për ne më katarët, ta shënë të vdekje son, amen. Të fali me Mari, plot me dituri, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barë ku tënë Jezusi. Shendja Mari, nana hyj, lutu për ne më katarët, ta shënë të vdekje son, amen. Të falimi, Mari, plot me besnikri, është zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grad, dhe i bekuar është fryti barkut tëndë. Jezusi, shenjtja, Mari, nana hyjtë, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falimi, Mari, plot me besim, është zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grad, dhe i bekuar është fryti barkut tëndë. Jezusi, shenjtja, Mari, nana hyjtë, lutu për ne më katarët, Tash në fill të vdekjes son, Amen. Të falemi Mari, plot me gjallëri, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd. Jezusi, Shenjtja Mari, nana hyjt, lutu për ne mëkatarët. Tash në fill të vdekjes son, Amen. Të falemi Mari, plot me paqe, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash e në fil të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirët i shenjt, si ka qenë në filim, ashtu tash e përgjithmon e jetës, amen. Gzimi i tret, Jezus i punon me shënjë zefin si zdruk zru, si star, nga marku gjasht, vajgjët 2 dhe in tre. Nga i vinë këti këto, valë zhdyturi është kjo që jashtë dhenë, dhe si kryhen këto veprat më dha në përmjet dore se ti? A nuk është kjo zdruktar i biri Maris, vla i Jakobit, i Josës, i Judës dhe i Simonit? A dhe a nuk janë këto midisnesh motrat e ti? Dhe skandalizoheshin për shkakt të ti. Këtu Marko, po na flet të shi të konkretizoj me njëherë si për qa po flet, po flet për Jezusin, momentin në kura ishte rreth 3 djetave, edhe kështë e fillu jetën publike, pra atë jetën cilën fliste, pretikonte, shëronte, qasbante, është momenti kur ai ishte kthy në vendlinjen e tij, edhe po i fliste njerëzve në sinagog. Normalisht tash imagjinoni skenën. Kthehet i ri, i bukur, i fort, super i zgjuar. Pas të ca vitesh, herën e fundit që e kishin pa këto njerëz e vendlindjes, në jetën e dy ne kishte thënë para të ca vitesh, kur ishte thjesht një nga të shumtët. Për më shumë e kohës ishte kreti heshtën, fliste pak, punon të si zdruktar, se thot asë është këj zdruktari, në thot marë, pra, Edhe me që shën Jozefi e din që ishte struktar, kishtë një oficin të vogër shën Jozefi, ku punon të drunin, edhe me ndohet tradita kishtë në thot që punon të pra me babën e vetë, me babën shën Jozefin. Pra, imaginoni që anë rushimit, e një djal mamaje, një qunë mamaje, si më të themi, qunë babaje, që ishte Jezusi, maksimum i rrite baben e rritë me babën e vetë aty punodhe, e herë shkonë të me kushrinë e vetë, ju të deon, se ato e përmenin e i vllajt do të thotë kushrini se ato i thoin e brend i thoin vlla edhe kushrini pra i vet thot Juda vra ishte kushrini Tadeu gjithmonë jo jo Iskarioti edhe bum pa prit mos shpërthen si thot një agjë imi e përsërisht kush prehen si mëlçen po ti çpatë ishe mirë pra besoj edhe këto njësoj me Jezusin po ky çpatë zdrukthari ishte ka doli ky mund ta kuptojmë shumë mirë nëpërmjet të një shembulli pak si kështu të lezetshëm, sa emigrant kur ktheheshin sidomos përpara, pas sa vitesh ktheheshin në Shqipëri edhe kishte kohë që si kishin parë krejt ndryshum njerëzit. Po para dukshin si punë nerd, pra, pak mrinë aty të studiu, vajzat apo djem si avarnin, me zi krinin flokët kur qoshin mjes me mjë shkum shkoll, që ka dion edhe, kur këthejnë përshon nga Italia, Greqia, apo Shëba, Lene Ma Shëba, ë uh, sa oh sa që kanë bërë biru u uh, si që kanë rrit po që kanë rrit edhe flog sa i gjatë e uh, edhe shumë vajza që i shkojnë mrapa për shkak të vjen verë zakonisht për plazh mundësisht ka bërë edhe pak kështu palestër se aty në Itali ku jeton ka harxhu gjitha paret për më shkuën palestër më blej rrobat bukura në makinë edhe uh, vjen mund të themi si like a boss <laughs> në Shqipëri ose mund ndodhe në davra që gjykimi ishte uh, kur ashtë tepër fort, më thoshte i shok, shkojnë pra këtu në Itali bati flokët me xhelë ças bati kështu me modele ndryshme si si Goku edhe kur kthehej në Shqipëri pak pak para se mu kthy i rrafshonte i shndrohej si si ato e keni përsëritur ato studentat e American College që janë me ato flokët si mja pas lëpi lopa më të edhe kështu pra edhe Jezusi shpresoj mos të ketë pas kështu probleme normalisht sikur kena në shqiptarët por kishte probleme tjera sikur e zoom pra çuditëshin ka doli ky ky ishte njëri normal çapati Atë pra lind pyetja. Një lind një pyetje tjetër është i vetë vetiu. Po çka bëu atë Jezusi në këtë zdrukhtari me babën e vet, jo biologjik, por të vërtetë përsërisim Jozefin. Pse zgjodhi 30 vite shumicën e jetës vet për me punuar edhe vetëm 3 vite doli kështu drit. Është me të vërtetë një mister shumë i rëndësishëm dhe shumë i bukur, për prandaj kam dashur me avusi gëzimin e tretë. Edhe ja vlen që të reflektojmë pak. Sidomos sot që është 1 maj, festa e gjithë edhe e shën Jozefit punëtor sepse Shën Jozefi edhe kështu e kishte mësuar dhe Jezusin, ishte me të vërtetë punëtor shumë i madh. Ishte shumë i drejtë, na thot gjithmonë Shëntja Cecilia Baj. Ishte i ndershëm, ishte i kushtuar shumë në mënyrë të ekuilibruar me punës, e bante me përkushtim me dashuri me përpikmëri, duke pas kujdes që mos lindte mrapa as Jezusin, fëmin e tij as Marin, pra familjen. Shkurt i dinte shumë mirë çela ishin prioritetet e tij, edhe i respektonte me shumë kujdes. Para vitë zoti pastaj vinte të familja ti, pastaj puna e pastaj të në tiret. Duket se edhe ne sot kemi shumë, shumë, shumë për mësu nga shënjë Jozefi punëtor, e nga Jezusus i se jo me kote ka kalu shumit e njëtës vetë duke ba një jetë banale, një jetë thjeshtë, rëndomt, si kur bajmë shumit e prej neshë. Pikërisht në atë për dishmëri, që në atë shumë e orejmë ka herë, në mërzit, o, në sedumë, shpesh në qanë kokën, që dorim tishtë në ryshe, A duke se shkon gjithë shka damë, se nuk vlejnë asë i gjanë, asë i gjanë së vlerëso, si dhe mos në shqyrinë shqiptare, ku ka shumë korupcion e tjerë. Pikërështë pra aty, aty edhe në, në shqyrinë shqiptare, vjen një zusi për dëshmërin tonë, në punët tonë atë përdishme, për, për i dhanë kuptim, për me i dhanë forës, në thotë mundi që po banë, e që ke bërë gjithë jetër nuk ashtë kotë, se edhe unë kam bëjë, ta një jetën time këtë gjahë, edhe baba jem, Josef e ka bëjë vlen për mu kë mund, vlen për për Jezusin, në duhet e vlerësoj, e qmoj. Qof që një shtëpia këtë dëshpërume, për jo dëshpërume, punëtor në përara, mësus, doktor, polic, politikan, ekonomist, infermier, gjukas, pastrus, që atjet, vesh tjet e bame në Zotin për dashuri. Si kur thosht e shendja në Teresa, me që e përmendim sot shumë, të bajmë gjanët vogla për me dëshurit madhe, Ashtë kjo që ka bëha dhe Shën Josefi. Nuk ka qenë një personaj i njohër, se njohin s'flitet apo ja, s'flitet as pak për Shën Jozefi. Nuk ashtë publik, gjithmonë heshtje, gjithmonë pra pasken, e kena shiku gati si, si me përqmim apo mos për file, që a, kjo ideali e zevit, ati zë drukstarit, po si ka mundësi. Kështu e shikonin. Ka bëha gjithë një pra gjana krejt vogla, por me dëshuri shumë, shumë, shumë të madhe. Ashtë të madhe sa si shpërblim ka mërituar tham prezencën konstante të Marisë dhe të Jezusit, shpinën e vet, edhe prezencën e ëmër të Jezusit fëmijë adoleshent e të rritun, në oficinën e vet. Edhe zguzojmë as të imagjinojmë se çfarë do të thotë, çfarë lumturie, çfarë paqe ka qenë me pas Jezusin në afër gjitun, që pret sopa vogla druni bashkë me te me sharr. <laughs> edhe mund më të mënoj na kush, po unë që kam një përbindësh, një shkërbë, thoshit disa nga malsoret se kur i thoni për binçit pra, at kolegun tema, shefin, shefin time që punon me mua. Qa Jezusi po lene e manë si më kam përbindësh. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Okej, okay. se ke afrë Jezusi fizikisht? Se ke në afrë fizikisht? Por me të vërtet, edhe me të vërtet po e them me të platë këtë gjanë, sepse shumë herë gjatë punës sime, edhe unë kur punoj prasim jeke, kam vore e prezencën realit Jezusit, që punon të afrë meje, fërmëzon për shumë gjanë që nuk i disha, se nuk më shkonte me një për shembull fillimet e mia të punës si mije e ke familje, Në më korrigjon të mëzemër për ndonjë kabim që bën gjatë punës, për shembull herë ishte duke bën një certifikat smunje për një pacient, si me të vërtetë ishte hera para dhe thirrë Jezusin sepse s'disha si më e bë. Kishte shumë ndërlikime, por më nimu edhe e ligjoje këtë zëm zemër që më thosh, kujdes ke harru këtë gjë, kujdes shikoj mirë atë gjë. Edhe kur i rikontrolloja, ishte me të vërtetë një Derisa ja dola, edhe pse kret pa eksperiencë pra e bana këtë certifikat, që di shka vogële, por me të vërtet, pra, ne kena në zemër Jezusin. Edhe po në këtë nëzoren për e aty, aty rrinë, edhe rrinë me shumë qefë. Aty që jenë në qilë, u shenë të roftë të mërët, artë në vërtria ljote, u banë vënesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në aje pësot, në i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, po në liron nga i keqi. Amen. Të falim i mëri, hirë plotër, sot i me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është frit i barku të tënë Jezusi. Shëndja mëri, nana hyjt, lutu për ne më këtarët, tash në fia të vdekje son. Amen. Të falim i mëri, plot me dashuri, është zot me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është frit i barku të tënë Jezusi. Shëndja mëri, nana hyjt, lutë për ne më katarët, tash në fia të vdekje sonë. Amen të falim i mari, plot me gzime, është zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barku të tëndë Jezusi. Shendja mari, nana hyi, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falim i mari, plot me bindje, është zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barku të tëndë Jezusi. Shendja mari, nana hyi, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem e Mari, plot me dashuri, është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barku të tënë Jezusi. Shëndetja Mari, nana e hyj, lutu për ne mëkatarë tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem e Mari, plot me lavdi, është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barku të tanë Jezusi. Shëntja Mari, nana hyj, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdejke son. Amen. Të falimi, Mari, plot me besnikëri, ër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gradhë, dhe i bekuar është fryti barku të njëzusi, shenjtja, Mari, nana hyit, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdejke son. Amen. Të falimi, Mari, plot me mirësi, ër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gradhë, dhe i bekuar është fryti barku të njëzusi, Shentja mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, ta shë të vdekje son, amen. Të falimi mari, plot me bekime, është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë edhe i bekuar është fryti i barku të tënë Jezusi. Shentja mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, ta shë të vdekje son, amen. Të falimi mari, plot me qetsi, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barku të në Jezusi. mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash e në fil të vdekje son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirit i shënjt, si ka qenë në filim, ashtë të tash për gjithmonë e jetës. Amen. Gzimi 4. Shënë Josefi vdes në krahët e Jezusit e të maris, Nga gjojnë 19, vajtë 25 dhe 27, Por afër kryqit të Jezusit qëndronin nana e tij dhe motra nanës së tij, Maria Kleopas dhe Maria Magdalen. Atëherë Jezusi kur pa nanën e tij edhe pran saj dishepullin që donte, i tha nanës së tij: "O grua, ja biri yt." Pastaj i tha dishepullit: "Ja nana jote." Dhe që në atë moment ai e mori në shpinën e vet. E mora këtë pjesë, duke si kur s'ka lidhje, por në fakt sepse mendoj që të regon shumë mirë edhe konfirmon faktin që si pas traditës së kishës, Shën Jozefi ka vdek para Zojës Mari edhe para Josefit, edhe në falni Jezusit. Edhe këtu e shikojmë shumë mirë, sepse normalisht, po të kishte qenë Jozefi gjallë, Zodia kishtë e kishte lanë nanën e vetë Gjonit, para se si me vdek, që nga thot pra e, vetë Gjoni, që e morin shpinë e vetë, si që ishte në atë ko, si që bahaj me vejusha që nuk lijeshin vetëm. Për ma tepër, tradita në thot që Zotit deshti vetë që Josefit mos vdek, që, mfalni, që e të vdes para Jezusit, sepse duke qenë se të e donte Jezusin tepër shumë, nuk dhe do të kishte përballu dot pasionin edhe dhimbjet e Jezusit gjatë premtes së madhe. Prandaj si mund themi ja ka ja ka heq këto dhime se ai s'mundi kishte përballu. Pra, le të bëjmë një deduksion analitik. Çfarë do të thotë që nëse Jozefi vdiq para ty, para tyne, përpara këtyne, se ne gjithmonë nisim nga Bibla, prandaj po them, do të thotë që ai ka vdekur në krahët e Jezusit Maris, se patjetër Jezusi kudo që kishte qenë për babin e tij që donte shumë, duke ishte lënë gjithë shka për të afrë momentin e vdekës, normalisht pra, ka vdekë për në krajt e tyre. Pra, Jezusi ka pas fatin më të madhe që mund të qëlloj një një riu që është duke vdekë, edhe neve kur të jemi, <laughs> shpresojmë sa ma largë, sa ma largë jetë mundur pra, kur të jemi duke vdekë, pra që të në krajt e maris e të Jozefit. Ishte një piktur shumë e bukur, më përqeu shumë pra, jef e jefë shënë Jozefin e smurë krevat, edhe përqafonte me gjithë zemër Jezusin, që e bekon të babën e vetë, ishte me ato gishtet, pra në formë bekimi. Edhe me të vërtet edhe e them, ju sepse thot vetëm kisha, normalisht malisht që e besoj për edhe këtë, por edhe nga jo pak eksperiencë edhe shpirtërore, por shumë intensive, që kam marrë duke punu në ospis, që është pra një spital me pacient terminal, që janë destinu gjithë me vdek, pra, për shdo një ri zotit që me pas, që atë donë që të ketë atë që ka pas pra shënjëzefi, pra që veç shënjëzefi tashmë si shenjt bashkë me Marinë e Jezusit, ti qëndrojnë pranë në momentet e fundit dhe ta gushllojnë e ta përcjellin. Duhet të jetë një nga gjatë më të vështira që ekziston, që ti jesh duke vujt, duke vujt pa një shpresë që kthesh mbrapa, pra, duke vujt edhe din se je duke vdek, por sidomos duke vujt pa dikën që është afër, si të jetë njëri afër, por akoma dhe më shumë gjëja që shumë pak vetë ajo shkon në mend tashmë. Fatkeqësisht, duke duke vujt e duke vdek pa prezencën e Zotit, është kjo, edhe këtu dhe mundal, edhe nga eksperienca ime më vërdet në hospis, është kjo falkesia e vërtet, falkesia ma ma dhe ma e të mershme, edhe e vetëmja falkesi për cilin duhet kemi frik. Jo të bodali që të tibit oh, by kujicin, si do vdes, <laughs> si ato në Facebook, si do të vdes, është pra, edhe del një vdekje e mirë, o, oh, sa mirë, pas e me vdek mirë, pra, si, në gjumë, që s'një gjona si gjona dhe shkon pun tane, por që vdekje e mirë kjo, vdekja e vetme e mirë është kjo që ka bërë Shën Jozefi. Prandaj edhe Shën Jozefi është mbrojtësi i vdekjes, i vdekjes së si mirë, pra është mbrojtësi atyre që po vdesin. Ta ngulisim mirë në kokë, unë e para dhe gjithë ne, vdekja pra Njezusit edhe Maris, në kratë të tyne. Kjo është e vetëmja vdekje e mirë, mund të themi. Edhe sakramentet e fund jetës, pra vajimi, rëfimi përgjishëm që bat, rëfimi i fundit e këprifti, kungimi i fundit që quet vjatiko, Pra, pra ndaj kisha thonjë za gjithmonë i ka shpik, se nuk arsi i ka shpik, po ne se le themi kështu, sigur kur kena qef me Pra, pra ndaj janë këto gjana, se si janë kotë kështu, o janë për të mirën tonë, ose për të mirën atyre njëzve që kena për që mund të jo qëlloj me, me, me njof në njëri që mund tjetë në këto, në këto, në këto fazë. Sa mur të murë të shme, sa të smurë që po vdesin, sa në e tyre i bajnë të gjana, po flasë pra për këto sakramentet e fundit, disa normalisht për ignorancë, disa për i frikës, jo se po ja bëna do thotë se do vdes. po ç'a? Po ç'a supersticioni është kjo? Po normalisht do vdes kash. Liroje, ngushlloje, jepje mundsinë me urrëfy, me marr vaj në shenjë që të jep forcë për të përballuar luftën e fundit, midis shpirtrave të mirë e të këqij. Se nuk është fantashkenc kjo, nuk është legjend, janë realitete. Sa paciente me vërtet shumë kanë pa duke vdekur këtë vetëm, pa dika që i thret prifti. Shpeshirë kam thirun priftin vetë. Pas një sakrament, dëshpërum, trishtum. Po qa është dheke tjetër për vetë se një kalim, një mundësi mund të aku me Jezusi në marin balë për balë. Edhe sot pra shënë Jozefin a thotë se mos një hishë një këtë mundësi askujt, e sidomos do mos vetët stuj, që fësa është mundur për vetë situatave si kjo koronavirusit pra. Nda edhe papa ka ba gjithë të lutë ato indulgencët, atë lutë i gjëdole të më vatikan krejt vetëm, Pra ndaj pra, për gjitha të njërë që s'mund të marrin sakramentet, edhe jo frang të lutet e tjera. Po sa dhe kur kanë mundësi me i marrë, si marrë shpërfili, një i shpërfilin, i njërojnë, Le ti kërkojmë sot me gjithë zemër shën Jozefit, pa frikë, pa pastur, pa po, pa baçese tipit façamolikor na pra. Se si dihet se çapo mnot. Pra, ti kërkojmë që na jap kur ti jet, kur ti jet, e tham, sa më larg ti jet e mundur, Një, në jap një vdekje të mirë, vërtet mirë, jo tipit hajt të vdesim gjum, jo të tipit të vdesim pa dhimbje, jo të tipit e eutanazi, na bajnë me vdek kur jeni duke vujt shumë, por të tipit të vdesim pra një e maris, me ato të dy që na mojnë dorën në thonë, hajde, se ne po të presim dur hapër. A që jenë në qia, u shenë të roftë e mërët, artë në bërëtria jote, u papë në jote, si në qia ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme në aje pësat, në i falë fajët tonë, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bje më të ndim, po në aliron nga i keqi. Amen. Të falim i mari, kjer plot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha grad, dhe i bekuar është fryti i barë këtë Jezusi, shenjtja mari nana anë ahyit, lutë për ne më katarët, ta shën të vdekje sonë. Amen. Të falim i mari, plot me gzime, është zoti me ty, E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të njëzusi. Shentja Mari, nana hyit, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falim me Mari, plot me butësi, është zoti me ty. Të bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të njëzusi. Shentja Mari, nana hyit, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son. Amen të falim i mari, plot me besim, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të tëndë Jezusi. Shëntja mari, nana hyt, lutu për ne më katarët, tash në fil të vdekje son. Amen. Të falim i mari, plot me durim, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të tëndë Jezusi. Shëntja mari, nana hyt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son amen të, të falimi mari plot me parajs është zoti me ty e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tën Jezusi. shenjë ka mari nona hyjt lutu për ne më mëkatarët tash në fill të vdekje son amen të falimi mari plot me mirësi është zoti me ty e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tën Jezusi shenjtja mari, në nga hyj, lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekje son, amen. Të fali me mari, plot me shenjtë të ri, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja mari, në nga hyj, lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekje son, amen. Të fali me mari, plot me jetë, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të tanë Gjezusi. <coughs> mari, nana në hyjt, lutu për ne më katarët, të në fil të vdekë vdek son, amen. Të falimi mari, plot me qiel, është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barku të tanë Gjezusi. Shenë mari, nana në hyjt, lutu për ne më katarët, të në fil të vdekë son, amen lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, është tash e përgjithmonë e jetës amë. Gzimi i pest, shër njëzefi hynë në parajs. Mateo 27, vargjet 51 dhe 53. Dhe ja, veli tempullit u shqyre në dy pies, nga maja dhe rinë fund, to ka u drodh dhe shkëmbin të qanë, varre të hapën dhe shumë trupa shentrëve që flinin o rinjadhen dhe të dal nga varet në basë rinjali së Jezusit, hynë në qytetin e shendë dhe ju shfaqën shumë kujtë. Dhe ja pra gzimi i pestë. Kjo pjesë që në përshkrujnë Mateo, ka nodhë me njëherë pas vdekës i Jezusit, janë shumë gjana katastrofike, apo apokaliptike, tërmete, shembje, shkatrime, shkëmbin që qahene, qasë nodhë, edhe në fund një detaj jo pak i rëndësishëm, Tu pra duhet ndalemi për me bë meditimin ton për gëzimin e fundit. Varret hapen dhe mbas ringjallës së Jezusit na thot, futen në qytetin e shenjtë. Dy gjëra shumë të rëndësishme shkurtimisht. E para nuk besoj se në njëri prej nesh do mendoj se në të shkoj me një as kërkuit se këto njerëz pra ndër këto njerëz nuk ishte shën Jozefi. Mos i shkoj pra me një as kërkuit as mua që ndër këto njerëz i pari nuk ishte shën Jozefi. Normalisht pra që ishte. Ishte i pari, si baba që e ka rrit, e ka ushqy, e ka mbrojt edhe ka dhanë jetën për Jezusin, se thot dolen trupat e shumë shenjtërve. I pari, normalisht, ka dalë prashën Jozefi që thamë, kishtë e vdekë para vdekës e Jezusit dhe thamë siper. E dyta, që ka do të thot para së rinjallës e Jezusit futë në qytetin e shenjtë, që ashtë këtë qyteti shenjtë? E dim që është pra la qita santa, pra ndryshe ashtë i Rozalemi, por në fakt, në thot Gjoni në, Apokalipsin, pra në, në, në vepër në Zbulesa, Zbulesa e Biblës, është një Jeruzalem tjetër, një qytet tjetër te jeti shenjt, që është a i shtu quajtëri Jeruzalemi qjelor, pra to ka primtume, pra parajsa, ja që ne quaj me fjal tjera parajsa. Ky është qyteti i shenjt, ku edhe këto shenjtër i pari thama, pësërotisht mos i shkoj me një asë njëri që s'ka hy i pari shënjuzefi, futen, por e dyta Cila është parajsa? Kjo është pyetja themelore pra. Ose më mirë, kush? Kush është parajsa? Parajsa nuk është thjesht një vend i bukur aty me mace, me me plazhe, me me koktele me gjëra që relaksohen. Mund të jetë edhe ajo, se dim. Parajsa është një person që quhet Jezu Krisht. Shumë vështirë edhe për mua që e tham vetë, edhe pse më bindur se është kështu, me kuptuar me logjik, me mendje, është shumë lehtë për me kuptu në qofë jetohet. Shumë e vështirë me kuptu me logik, shumë ma e me kuptu në qofë jetohet. Parajsa, jetë amë shume, ashtë që në këtë jetë, fillon, që në këtë jetë, mund të jetojmë që në këtë jetë, edhe absolutisht kush ashtë, ashtë raporti interpersonal që se cili nga ne, se cili nga ne ka me Jezusin, lidhja dashurore që në kemi me të. Kjo ashtë parajsa, që do të jetojmë plotësisht vetëm pas vdekjes, si ndodhi me shën Jozefin, Këtë të kemi fatin e pa fund që të shikojmë pra Jezusin, Marin, Shën, Jozefin e tanë tjertë, sy me sy, flasim sy për sy me ta. Kjo është parajsa, pas ta janë lullet, aromet e mira, plajet e egzotike, e, fusim që të dojmë që të këtë dëshirë, kuajt e që, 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 që në bjerë në Sepse, si të kemi Jezusin e Marin, me dhe vërdet kemi gjithë shka. E pamë se si Shën, Josefin e kishtë jetu që në fillim këtë parajsë, që kur kishtë e e Jezusin shpi, edhe ky Jeruzalem qiellor nuk ishte vetë një vazhdim. Kretë si kur thoshin edhe me këtu me këtë shembo të funit e mbyllim, për themelusin e komunitetit që unë frekventoj i berbëmdej, themelusi atë hajme bone, i cili lutej për bal të të jezusit pra mkish, ule e të edhe lutej në qëtësi dialogonte me jezusin, pak nga pak, pak nga pak, e logon të, dhe në vitet e fundit jetës e ti, kur vdicë plak pa rrëth në dhe vitet e fundit kishte Alzheimer dhe kishte pra këtë demenz dhe nuk nuk ashtë se normalisht nuk kishte atë në dërgjegjishmërin mullë me dialogu, por misionarët e venin e reqë, sa po e vendosin afer të bërnakulit në kish për shumë o jashtë ishte i shqetsun për shkak të smunit, shkak të gjanave, sa po e vendosin aty, shqetsohi me një herë, thoshin pra dëshmonin ato me njëherë, sepse zemra, është zemra që e ndjente, sepse zemra e ti ishte pra në dialog të vazhdushëm, edhe pse për ne kretë misterios, edhe unë si mjekë pra, se kuptoj dhe si mundote, por kështu ndote. Edhe, kur vdicë pra i, me 25 qëshorë, thoshin që nuk ka si kanë ndryshuar shumë gjë për atë. Sikur ulë aty se kishte zakon gjithmonë çdo foto, është i ulur në karrige, përballë tabernakullit pra aty në kish, e ulën kam bi kam karrige, edhe flet me Jezusin, lexon Biblën e flet, lexon Biblën e flet, kështu me zemrën e tij. Edhe thon kështu pra, ka bë. Ka vdek me 25 qershor, ka kalunga, kjo jetë që ulaj tut të, të tabernakut të, të të kisha, shkoi edhe flet ball për ball me të. Kaç. Kjo është normalisht lumturia që është në parajsë shumë më e madhe, por edhe tani mund të bëjmë një mund ta shijojmë, le të themi sa do ta mbyllim me të falim i mbërtresha të falemi mbretëresha, nana e mëshirës, jeta, ëmbëlsimi e shpresës jonë, të falemi. Ty të thrasim në shkretet bitë e evës që po fshajm, po qëmojmë e po çajm në këtë shekull plot me lot. Dhe pra pajtoria jonë, ata sy të mëshirshëm të tu sjelli si prej nesh. E Jezusin, të bekumin, frytin e barkut tan, pas kësaj shkretie na e kallzo. O e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen, ashtu qoftë. E morta atë të birit e shpirtit së shenjtë Amen. Faleminderit, natën e mirë.